Koha e debateve ka perëndu. A jeni bo pak bajat me qëto debate? A është koha me ndru pak? Unë e menoj që zgjedhjet i kanë pështu debatet. Realisht, Se koha ka. Aja, koha aty ne ka perëndu njeri. Qashtu. Koha e debateve ka perëndu. Ajo është kry. Debatet janë, a din qysh janë, s'po di, debatet janë tu jetu në aparata. A din ai gjyshi që është tu jetu në aparat, po kërkush nuk guxon me thonë hekja kabllën se përlahen këta për pasuni, kush qysh ka me marrë, ja thonë gjyshi gjallë është, a din debatet kanë shku. Është formati i harxhum. Po, pse mbijetojnë? E para mbijetojnë se janë shumë formati i lirë. Tash ti e din ashta, po për s'po di, për shikues është interesant se për shikues menojnë që debati o formati i shtrajt se e llogarit që paguhen krejt panelistat që marrin pjesë, apo paguhen për me shit men. Edhe ti thu, okej, aty në 4-5 veta në rrugë, edhe formati i shtrajt. Në fakt është format shumë i lirë, nuk gjon format ma të lirë edhe ma kët se sa debatet, qepse. E ki një skenografi që mund është mi përdor 2, 3, 4, 5 vjet, s'është me rëndësi hiç, se s'merret kërkush me skenografi, apo? Qashtu. E gjen deri sot bën pare, e gjen një butik që ti jep 35 kravata, edhe 35 kravata ka 3 herë i ndron 100 emisione, ecëm edhe me këto a u kry që kjo, apo? Qa ndodh tash? Ti i thirr 4 dosta mu paraqit me rrugë mujore ose me honorar për paraqitje, për emision. Apo, që ata 4-5 veta, cilë ti i thret, ata janë eksperta për ramjet flokëve, për smundje seksualisht transmetueshme, për asociacion, për kushtetut Kosovës, për kuvend, për krizën në Palestinë, janë eksperta të mëdhej për krizën në Ukrainë, janë eksperta për Etiopia, a duhet me pas qasje në lumin Nil, a ju, janë eksperta E për dojnë Izraelin, shëndetësi, Palestinën. Izraelin e Palestinën, njeri me laps ta dojnë, Sirin ta dojnë me laps, pa Besa e bo laps. shpesh e zbulojnë edhe kohën edhe mënyrën e ndërtimit piramidave. E ka flet. Do me thonë, cila ke e para? Për qito është formati i lirë. Veç Shumë. ta shpjegoj, është formati i lirë. Shumë faleminderit që që më bën këtë Të krahasim. njëjtit njerëz i paguan për analiza juridike, ekonomike, politike, ndërkombëtare, shëndetësore, tash i një të fol që do të mund ndërtu spitalet, pa pe din janë Qaj që dje foli për Po, berberat e Kosovës. Dje ka fol për qysh me trajtu veriun, a me hi në veri me njësi speciale, a mos me hi, a mi ra knej ka Leposaviqi, a me këshyr mi dol mrapa. Se është një kafe mirë aty e pim ka i kafe dhe A veten. Ej, come on, birë, come on. Nuk e din ti ato Shumë mirë sene. të shpjegu. Nuk e Shyqyr që din ti birë ato sene. E tash, për qito arsye debati është i lirë, si formë, kuptoje? Se i pagun të njëjtit njerëz për 10-15 tema të ndryshme. E problemi është që televizionet nuk po kemi guxim, për mos e përdor ndaj fjalë tjetër, edhe nuk po kemi ide me çka mi zavendësu.